Por ai që falë namaz natë, është mirë ta kërkën pjesën më të mirë të natës. E pjesa më e mirë e natës është pjesa e fundit, që ajo koha e syfyrit. Nëse ndajmë për shembull me orë, nëse ndajmë me orë, për shembull e bojmë 6 orë natën, që ato 2 orë të fundit jenë pjesa më e mirë e natës. Ajo është koha më e mirë. Pse çfarë ndodh në atë kohë? Se në pjesën e fundit të natës, Allahu subhanahu wa ta'ala zbret mbi qiellin e dynjas. Zbritja e tij bëhet çuçi ta kanë madhrisë të tij. Ne nuk kemi çasjen te. Po kështu tekstualisht ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam se Allahu dhul xhelal zbret në pjesën e fundit të natës mbi qiellin e dynjas. Edhe çka thot Allahu xhalla shanuhu? I thret robrit e tij dhe ju thot: "Hel min da'in fa astajib lah." A ka dikush, a ka dikush që bën do, që bën lutje, e Allah po t'i përgjigjem ati. E dyta, thëtë Allah, hel min sailin, fe o t'ije, a ka dikush që kërkan, diqka? Ka dikush një nevoj, t'ja dha, t'ja plecej kërkesën e ti, dhe treta, o hel min mustagfirin, fe agfira le, a ka dikush që më kërkan fali, se po e fali. O vlazën, gjdo natë që shto Allah o gjeleshanë u drejtuat. A nuk o kesh për neve, me na kalu net, e javët, e mujt, e vitet, e Allahu po na pyet çdo natë çështo. Edhe asnjë natë nuk po mungojnë pyetjet e tij, e na asnjë natë mos më i bë lutje Allahut. Asnjë natë mos më paraqit kërkesat Allahut. Asnjë natë mos më kërku falje Allahut. Është kogjeron për ata besimtarë të cilët pretendojnë të jenë të devotshëm. Pra vëllazën, kur të shqyrtohen kërkesat, kur të falen gjënahet, ti je më aktiv. Ti je më aktiv, o vëllaz, çoft qoftë edhe me një dy rekate të shkurtra, se të pakten edhe me dy, apo tri, apo katra, apo pes, hënë në mesin e namazdive të natës. Allahu na boft neve edhe juve prej tyne, Allahu na boft pej robëve të ti, që i ka quajtur vetë në Koran në surën El Furqan, e ibadur Rahman, e nuk ka ma krenari, e nuk ka ma nder, e nuk ka ma privilegj, se me u cilësue prej ibadur Rahman, pej robëve të Allahut, na boft Allahu neve edhe juve prej tyre.